Vllau po... Më falë. Ka lanë 5.000 dhe shoqen e ka shtatzonë. Po, është dhurata ma e mira që ma ka çu Zoti mu. Vllau tem e babës tem. Kunata është motra jem tash. Unë e kam dhe një motër. Allahu na ka shpërbly. Vllau ma ka marrë Zoti. E kena hup një, për ditë kena fol me videokamera. Vllau jem u konë shumë i hareshëm, e vllau jem u konë shumë i dashtun. Gjithë kena bo hajgare. Tana e kisha menu, po shta s'kena menu, po. Po, po vëllai shkijet s'kishim bo kështu. Mënyrën ma barbare ma kam vra vllaun. Jen hi n'kafe, ja kam bo desho. Desho edhe më falni shprehje e kanë sho, desho, jenë munu, me shnjerëzu, mënyrën më të poshtër, ja kam bo me desho dhe me qitë pi kafe, paramenoni, ej. Edhe, vllau jem nuk ka pranu. Burrnia s'matet me killa. Ata kanë menu që e tutë vllaun tem. Vllau më ka dek, po unë jam krenar. Se vllau jem, as nuk u shku për faqe të zezë, as nuk u shku për hajni, po vllau jem u ko i hareshëm, ma njeh krejt qyteti, krejt katuni, tonë në gjojnë çfarë djali u konë.